Të dashur maturant, Departamenti Ekonomisë dhe Biznesit në Kolegjin Universitar Bedër ju fton të bëheni pjesë edhe e programit të studimit bachelor në financë, kontabilitet. Një kurrikul e hartuar sipas modeleve të ofruara nga universitetet MNZ, ju pajis me një uri dhe aftësitë e duhura për të diplomuar financier dhe kontabilist sipas standardeve europiane. Leksionet në auditor ndërthuren me aktivitetet të ndryshme ekstrakurrikulare si dhe praktika në biznese dhe institucionet të fushës. Në bashkëpunim me Universitetin e Ekonomisë dhe Shkencave Sociale në Varshavë të Polonisë, ky program ofron edhe mundësin e double degree, që do të thotë studentët tanë në përfundim të tre viteve, marrin diplom nga Bedër dhe diplom nga Universiteti i Varshavës. Edhe prezenca e studentëve të huaj në auditore tona e diversifikon dhe e zbukuron akoma dhe më shumë jetën studentore.